mos ndoshta për të kuptuar pak se si burrohet një djalë që humb baban. Mos ndoshta thënia e letrës ishte një shenjë që ai tani më e ka sublimuar gjithë të ngjarje dhe është gati të vazhdojë jetën e vet për arritjet e veta dhe për ngjarjet e vet. Është vërtet. Se jeta nuk më forcoi vetëm mua. Mbasi iku dori dhe fëmit dhe nuk ishte kollaj edhe për ata. Pavarësisht se kishin ishte njëri prind, nuk i kam të dy. Prap jeta ka qenë shumë e vështirë. Çfarë kanë këta dy djem të rritur tani më të ngjashëm me dorë kekon? Vështrimin e kanë me të njëjtin intensitet. Martini është shumë shoqëror, shumë i hapur, si Dori. Eloj ka marr humorin. Ka shumë humor. Këto janë karakteristikat kryesore, pse po të futem në gjëra të vogla, kam sigurisht. Ndonjëherë them që s'm ka lënë të më marrin shumë malli për Dorin, se të dy bashkë e bëjnë Dorin. Qartë, kështu ndodh gjithmonë. Shkem në një tjetër foto. Kjo është kjo një ndër mund të themi që ky moment është një nga momentet që shkojmë drejt fundit, si më thon? Jo. Po. Po, Dori është i smur. Se po ta shohësh me vëmendje, ajo nuk është vetëm një puthje e një përqafim, është si një shkundje, është si një tronditje për të kaluar ai ty gjithë mesazhin që ka, me qëllim që ti ta mbash me vete gjatë kohës që ai nuk do ishte. Mund të jetë kështu? Nuk di të ta them të, sepse Dori gjithkohës u mundua që të më jepte kurajo, gjithkohës më premtoi që, e prandaj themloj që jam e mërzitur që ka ikur, jam e zemruar. Se gjithkohës më premtoi që nuk do ikte, sepse nuk do mblinte vetëm, se e dinte që do ta kisha shumë të vështirë. Vazhdon të jesh e zemruar? Vazhdoj të jem e zemruar, se më premtoi që s'do ikte. Pse kishte ai dorë, po, unë e di këtë, po. Është shumë e vështirë. Vazhdon të jetë e vështirë. Pa Dorin. Vazhdon. Okej. Okay. Shumë interesante si foto. Ka aty brenda edhe... Ne këshu ishim. Edhe mërzit eshim. Gjithmonë dje në arsyet se shpjegova që vënoj në e shpi. Po, gjithmonë ishim përqafuar të, gjithmonë ishim bashkë. Sigurisht që